Filloi ankesa djalë piç ky, ky fillon ankesa dhe djalë piç ky. Ky dhe zgjimon dhe zbene dhe të bënte politike, të bënte Po thot Bruno Suljoti. Bënte si biznesmen, po sa bën ai biznesmen? Një Kanë TikTok, kanë kështu po. Ore, si 20 po. Ja çere na shkoni budallëni këtu që bëjmë au. Tani e mora, unë s'e kuptoj. Kaq, qeshin e vetë. Jam 24 vjeç. E biznesmeni futet në live aty që janë live. Shofin gocat e tëra. Po këta biznesmeni ku tallëriku për herë dy. Këta Me po na për ta fort. 40 vjeç ky tjetri. 47 vjeç. S'kërkoni TikTok. S'kërkoni TikTok, ju mor ju vrash. Ha? S'kërkoni TikTok ju. Sa që kujton biznesmenin e 25, papi, vëlla, s'kam as familje asgjë. Papi futet me kokë, pa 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 me kokë, pa pa. Ka big show. Pa, ja fut mu në dhëmë mafia. Ja vlen të futem TikTok, vëlla, ka lezet robt. Po këta ç'kërkojnë TikTok, ha? Or ta bëj një pyetje, çfarë kërkon TikTok ti? Po ti çfarë do TikTok-i, se unë e kam thënë. Po më shkon mua. O, çfarë do ti TikTok, ora, piç lulishtes, po. Më shkon mua të futem TikTok, po ti s'ke surrat. Çfarë do ti TikTok? O ti gjon ta shpjegoj unë, ti nuk ke surrat futesh TikTok, o bisha, unë jam 24 vjeç. A kupton më falet. Po ti 41 vjeç futesh TikTok? Ore ça do ti TikTok për këtë përgjigje, ça? Ti deri ti e thoshe s'bëj unë dënime, Ja. që ta fusha unë Ore, dënime. prit, ore, Jo dënim që piçka. bëre ti. Se ti në fillim erdhe kështu. O, të Klevisi dënime, 41. Sa kategoria jam unë? Ore, Se kategoria jua jam unë? Sa kaloi java, iku biznesmeni Prito, ka futi piçko, ma. gjë si këtu, o, Në piçko. dollape, në dushe. Dëgjoj një sekond për çfarë futem unë TikTok. Vezla Ta tregoj koka, vezla sjetla, vezla këme, vezla zore. TikTok është e kam thënë që E nga ditë morin e parë, malore, unë jam i sinqert dhe vetë, po o jo. vlla. Nuk di as gënjej as gjë. Synimi Po im qa vore TikTok pa, është. ti bie viktime Jam llafet futur e vllai tua, për të rritur o, qa? biznesin, se e di çfarë reklame mirë është TikToku? Edhe më tha Super babi, mua reklamë. mafia ka filluar Kam kap të bëj, tha. mbi 300-400 klientë në Po po TikTok. s'besi biznesmen, më tha, po kjo është. Edhe na i pithe kam kapur. Jo, Po dhe ti unë që jo, kari e do kam TikTok, e ka dhënë, mor, 41 shoh. vjeç. Ti Po, mor, më ndjekim, ti ti big gruposhe. show. Qa doni TikTok ju mor? Ha? Lere mos bërtit vlla, lere mos. Qa doni TikTok ju mor? Dale ore, ule E zërin kam ke. thënë unë jam i sinqert. Ore, o vlla, ke nuk zërin i në njerëz. Radio Vale Prandaj Kaltër, më duan ti njerëzit thua mua, jo vetë si sa puna ta juaj. Radio Vale Kaltër. Mua më duan njerëz o vlla, se unë tregoj i sinqert. Po ço nuk i njerëz. antena, re, file, Jam po fu ço TikTok, antena. kam kap Po ço klienta antena. plot. Na Firenze më kanë ardhur shumë, më kanë respektuar. Kupton, kam bërë tatuazh. O vllai, kam rritur biznesin tim me tatuazhe. Thash, e kam një mundësi, pse mos ta shfrytëzoj? Po, biznesmen, Ta biznesmen. shfrytëzoj o shok. Jo mua këtë jo. Kam TikTok audiencë, kam, jo si ta me katër veta live. E tëra, Vallai muti biznesmen shkërdha. Na i pithe kap na TikToku. Po ju qa doni TikTok? Ha? Na bëni ti do na bëni politik. Po për çfarë po TikTok? 50 vjeç. Për çfarë po TikTok? Të futet plaku im TikTok qa i bëj. Ja marr telefonin ja thyej në shesh. Ha? Ekni marr. Futet Të futet plaku jo ju. TikTok, ti është kari plaku tëndi. Ha, të futet plaku im TikTok 40 Do sa futet vjeç. do rroçka, ti Ha? është kari plaku. Po ai ko so bat bajator. Do komandosh i plaku çfarë do bëj? Unë ta tregova Arbisha arsye pse jam futur në TikTok. Na E, i për trego- çfarë e futur? Për çfarë e futur? Unë kam dy orë që po e shpjegoj jo. Ore, për çfarë e futur o vlla? Pse ma bllokon zërin? O, biz shit lulishtës. Po, la, që na bën si ti bën sikur çiaro, sikur ke bërë na 10.000 libra, sikur je ti më i zgjuari. Për çfarë e futur? E di unë për çfarë e Po futur. Bisha. U, E di unë për çfarë e fut TikTokin. Prit. Për të bërë na i lek, opa. O të shifsha mu lek, ku bëj 1000 euro në ditë dyqan mër. Gënje, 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 gënje. 100 euro, ha? Gënje, i ti nga TikToku mos u fut më në TikTok live. Or piç këtë do më gjosh për qa futem, për qa Ore, mos futur. u fut më në live TikTok, unë jam futur për bëjna i lek, olla, mbaj familjen. Ti për çfarë e futur? Po Unë e Bisha. kam hapur, e kam thënë ja televizion e këtu me ti të gjithë. Po nuk lop, ej, po nuk los në TikTok, nuk ngel pa buk. Se punoj kam Ke ka. pa bukë ç'ke me te? Unë ngel pa buk. I Ti, për ti, ka, ngel pa po buk. dërdia. Ti, ngel Po pa buk. dërdia, piçkë. Ha? Po dërdia që s'jam futur TikTok, më ke mbajti me buk. Më angë shkari, pa ek ma rat kari. Ore, unë tre muaj kam TikTok, o. Kam 3 vjet me biznes. Më kam mbajt ky me buk mua der dje. Ha? Ti më ke mbajt me buk. Ti orë më ke mbajt me buk. Ore ti më ke O mbajt me Bisha, bukë, valla. o Bisha, nuk pres Ti ke nga mbajt me TikToku buk, ta buk. Shitër. O Bisha, krahasimi im o Bisha. Urdhë. Ky është krahasimi im o Bisha. Po s'u futa në TikTok, s'më plas kari. Nuk më plas kari. E kupton Po ti? vlla, ti ke thënë vetë me gojën Nuk tu plas kari, Ti po e ke s'u thënë futa me në gojën TikTok. jote, vlla, ke thënë një kështu një ashtu. A ke thënë ti që ke thënë me gojën tënde unë në live futem kot për qef. The s'bëj me dënime, s'bëj me gjëra kështu, ke thënë vetë me gojën tënde këtu. Dëgjom këtu ore. Ore dhani me qetësi me dashuri, ke thënë vetë apo jo? Së lë kjo. Po që në për kokë që më shaj edhe në pithë, valla. Po thua jo trosho, jam futur të bëjna i vega. O, kjo! Fare, pse po koti? Së lë kjo. U po them valla, për lekë jam futur këtu. Po si jam marrë. Te shqipsha, po te. Lajmin asgjë. Po nuk, Se do ona ke sa kari, do flasi me radha po të iki. Do Po flasi i me radha. qiu në pithë e mbythet. Qa them unë Do tani? flasi me radha apo jo? O ti vetëm të flasësh vetëm ti unë mos flas unë, e? Po fol ti mbaro ti të dëgjoj unë, Po hajde. fol ti, pa po një si do Po flas. ti jo. Po një ti, hajde. Fol, fol do të dëgjoj. Fol, al, fol, e. Se pranon o shqipsha. Qa ke? Iso, e biznes. Ja, oh, për këtë ujë, o vllaj. E, unë Për këtë pa ujë, për kokën e vllajt, kisha 130.000 ndjeksa këta ishin as 3.000 follow. Më luteshin. Më bëj një story, më Eli thoshin. Bara, Më na bëj një një Aleksandër story. Gjoga. Aman, o vlla, thoshin. Më bëj një story. Po qa bën zi o, do, më qive ma, qa bën ti? Shiko si bën. o. Qa bën ti e, kush je ti e? Se mor që mendin, kush je ti atë qike? Do flasim me radhë. Po, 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 pasaport. Po, e qa je ti, kush je dhe? Qa je, se mor që mendin? Po. Qive motrë, sikur je ti, Fol thua ti. të të karin. Fol Po, të qa të je, dëgjoj. vlla? Ore s'është mirë ky valla, ky s'di çfarë flet ai valla. nuk- Ore, do flasësh ti të dëgjoj unë, fol. Ore mua më thua fan zoti kok çipu. Qa profesioni ke? o? Qa profesioni ke ti? Artist o bisha, artist. Qa artisti që i bie bythëse? Qa artisti je ti? Po i ko bisha, e kupton diferenca Ore, ime midis qa artisti tyre? mirë, po E bëjmë kupton? shaka, qa artisti Ja, je? njerëz. Shumë e thjeshtë. Duke diferenca ime dhe kuptoj edhe njerëz se janë të zgjuar. Unë jam Ore, qa artist, artisti qa profesioni ti, ke? po, 41 vjeç. Qa profesioni ke? Ore qa artisti je ti, lere mua. Qa... Artist o shok, të plaçi i syt, po je qorr nuk e shikon. Ku jam këtu? Në Po se bordel vetëm o ti bën jam? tatuazhe are aturikal. Po kush i bën tatuazhet? Je ga që ke njerëz çuna që bëjnë tatuazhe edhe edhe ma super natyr nuk bishu si bën ti. Që i njohim janë tamam valla. Qa bën Qa koti? profesioni ke? Pu pu pu. Ha? Ha? Qa profesioni ke? Unë qa profesioni kam? Po. Me boks jam aq i vogël. Boks. Po falimentove. Na boksier u bëre balerin. Kush? Po ti, na biznesmen djalë piç. Fillove me dënime, ta Na fusha bi- unë pritë. e, na boksier E, ti me bëre bojë balerin. të thoshe, unë të bëj dënime. Po, Po, s'ka po, shanse, po, bëj si i rënd. po, po, po. Edhe bën si i rënd. 30.000 euro ora, jo vaksja, jo leshi preshi. I ga ana i Po, buka të me balerin, vlla. tomate na lire atë, vlla, si çam Na tjetër. boksier, na boksi u Po mirë, vlla, unë i rina, na thjeshtësia ka marrë, vlla. Po bisha. Mos bëj sikur je biznesmen me të mend. Jam i unë s'jam se kam thënë një ti e thua këtë. Po ti po thua, vlla. Po ti po bën kështu po ja vesh njerëz Jo, më lësh të flas 5 minuta pastaj fol ti. Ha? Do Fol, vlla, po mos Fol. Nuk ofendon. Jo. Ke rregull, mos ofendo. Okej. Ti e di që unë jam i vjetër në këtë sport apo jo? Në çfarë sporti je vjetër? TikTok, Instagram. A jam marrë edhe në Instagram. A, Ore, online. më kthe përgjigje o vlla, po të bëj pyetje. Ore tani ç'a na bën kështu ti u fute me Kozakun ta mbajti na koka Kozaku se asi llap. Ti koku kapesh. Po pse? Ja, e shikon ti nuk. Ti the asi llap Kozaku si u ktheve me. Shqipsa në byth ty dhe Kozaku, po e do kështu, na Po ke ti çfarë si ka? Kozaku mund pyet ç'si më ktheve na i përgjigje Kozaku. Sa ma di Kozaku Kozaku. Se i përmend njerëzit do shoh te live im. o. Ore pse pse s'ta mbajti pyeta me Kozakun? Jo, këtu se po bëjmë atë të bashkë, ore. Dëgjom. Ore tani rroçi Ore, Kozaku. dëgjom këtu, ore. Dëgjom këtu. Po. U largova në 3 vjet, e di pse u largova? Ha? Pse? Se nuk dua të më shaj nëna, baba, gjëra. Tani dëgjom, më mos në fund fol sa të duash. Thash, me që kam biznes o vlla, pse mos ta shfrytëzoj? Kupton kap Ore klient. vlla, po thotë që njeri, bravo ti. Prit, ore, le po Klevis, por të Ne lutem. po o flasim vlla. për TikTokun o shoku. O Klevis, më lër të flas, ori shif sa motrë, më lër të flas një herë. të Ore mbaroj ke që- qenë ti vetë ai që ke thënë unë në TikTok. Po Ua, te ja bllokoj. ku te për qef? A ke thënë kështu apo jo? Mos ta shfrytëzoj. Ore o ke vlla. thënë kështu apo jo? Pranoj, po jo. A Kupton futesh për audiencën e qef në tëra e TikTok, kam, ke thënë, thash. A kështu Do ke kap në kështu një ke vit, thënë he? ore, vlla. Dhe në një vit kam kap mbi 300 klienta na TikToku, okay? Na një pith e kam kap E, na po mos më TikToku. thuaj mua që s'ke përfitim. Edhe na një lek e kam kap na TikToku. Nuk jam si ju, mashtrusa intriganta. S'kemi për lek tonin TikTok. Ha? Kush ka bërë Me 6 muaj kush ka mashtruar? Kush ka mashtruar? Sa 6 muaj, 3 muaj kam bërë 60.000 dollar. Ju s'e pranoni. Prandaj s'ju don njerëzit juve, se jeni mashtruesa. S'u duan ty, ti ja besh mirë. Sa le ke për TikTok? E ti me shef çu. Sa biznesmeni je ti, piçke? Sa biznesmeni je ti? Tregohu sinqert, do rishif sa mo. Ore lere njerëzit e thjesht ku kam me njerëzit, po bi muhabet një të dy valla. Je kore piçkë, tregohu sinqert me njerëzit. Ha? Ore kam bërë për ashpin, turikali i mutit. Ore kam thënë, kam kap. I kam falenderuar dhe në televizion kur kam dalë. Po edhe këtu në TikTok. 3 muaj 60000 dollar i kam kap. O njerëz. Vlla, unë kam bërë dhe, ti ço mua këtu ti. Unë kam bërë dhe dënime, bëj dënime, nuk bëj dënime, bëj dhe kallata u ju. I kam kap o shoh. 3 muaj 60000 dollar. Ca s'besojnë, po ca që e din besojnë. Unë s'i kam detyruar, kanë Shumë faleminderit, por nuk jam për si gjynah të qarë unë këtu, ore. Ta dini ju, nuk kanë quajtur njerëzit për gjynah mua, ore. Unë s'e detyroj njeri që të Kanë quajtur për respekt, kupton dhe gocat dhe djem. Kanë thënë, Allegji jam, s'jam T'ja gjuaj mafjes, o vlla, për respekt. Mbaj familjen e kam thënë, kam qarë. Kupton, s'kam thënë unë këtu, më duhen lekë se po vdes për bukë. S'më kanë quajtur për gjynah mua, shok. Më kanë quajtur për respekt. Ky është diferenca, Bisha. Mirë, hape çik zërin, pse ke mbyll zërin, hape zërin. Po të dëgjoj, o vlla, fiks. O ja, pe jam i sinqert i shifsha motë, se me iku zëri me këtë. Kisha një pa u fut live, u stresova. Po shia motrën, o vlla. Unë jam i sinqert, o shok, i tregoj. O Don King, po jo këta të na bëjnë e këta bëjnë viktima i shifsha motrën. Nuk jam bërë ndonjëherë viktimë unë këtu, s'i kam thënë njeriut, më gjuani jo pse. Po më vdeks plaka në spital, ose s'kam bukë ta për darkë. Unë s'kam thënë ndonjëherë kështu o vlla, mua më kanë gjuajtur kardera dhe kardere. Për respekt, kupton? I ka dash kari, jo ka gjuajtur 1000 2000 euro. I falenderoj o vlla. Kupton, por s'më kanë gjuajtur për gjynah ndonjëherë TikTok, ta dish ta. I dhe të. Po me mua çka ke ti valla se s'po të kuptoj. Kam gjë, me ty po të shpjegoj muhabetin që më the s'ke bërë lek TikTok s'tregon. Kam bërë thash o vlla, unë jam i të gjithë kanë bërë lek, o keni lozur këtu ju kanë hedhur njerëzit populli dhe mua dhe po. të gjithë të gjithë. Po po të them s'më kuptove. Ti the unë TikTok futem për qejf. Shikoj. Po ti the unë futem për qejf, e ke thënë vetë valla. Në fillim erdhe ku bëj dënime unë the ti këtu, a? A ishe ti ai djali që s'bëje dënime? Unë sa e shpjegova për çfarë fut TikTok arsye. Ore ishe ti ai djali këtu në TikTok. E shpjegova njerëz apo jo? Unë tregoj mi sinqert o vlla. E në fund sa e shpjegova. As 2 minuta kanë e mbarova. Ti prapë. Flasim do vi muhabet apo jo? Flasim vërtetën valla.